Për dalim nga hëna, të martën obori i shtëpisë së të moshuarve ishte bosh. Si pasojë zjarrit një natë më parë, banorët e këtij institucioni janë dërguar në një hotel në Prishtinë. E që një natë më parë ka pasur zjarr në katën e dytë të kësaj shtëpie, e dëshmojnë edhe këto shenja. E pavarësisht që banorët nuk posuan asnjë lëndim, disa familje kanë kërkuar që të afërmit t'i largojnë nga ky institucion. Dy familje, sa kemi parë, janë interesuar që të marrin në familjarët e tyre dhe janë afruar këtu tek shtëpia. Në përgjithësi, të gjithë janë me shëndet të mirë dhe fatmirësisht s'ka asnjë lëndim serioz apo ndonjë të lënduar më tepër. Për shkaqe të zjarrit në shtëpinë të moshuarve, po thuhet të jetë faktori njëri. Dyshohet se faktori njëri, pra nga pa kujdesia, ka shkaktuar një zjarr të tillë, siç e cekët edhe jo, mirë po hetuesit janë duke bërë një ekspertizë të thellë dhe pas ekspertizës së hetuesve, pra policisë së Kosovës, mund të dilet edhe me një deklarim zyrtar, por alo duhet jetë pra një çështje apo veprim i tillë nga pa kujdesia, themi njerëzore, një antari nga shtëpia të moshuarit. Për këtë rast, ka folur edhe drejtori e emergjencave në kryeqytet. Ne se për shkak sigurisë, si e tha dhe kryetari mbrëm, kemi evakuat gjithë banorët në mënyrë që sigurohet edhe siguria, mirë po edhe mirëqenia e tyre, se ka pas tym edhe ne jemi për kujdesja të vendosur në hotel dhe për kujdesja vazhdon deri tani. Derisa të cënohet dhe riparohet të gjithë ndërtesa, banorët e shtëpisë së plazhit do të qëndrojnë në hotel, ku do të ofrojnë të gjitha shërbimet nga kryeqyteti. Gjatë së hënës, përveç ekipeve të zjarfikësve, policisë e ambulancës, në orët e vona erdhi edhe kryetari i Prishtinës për parim Rama.